Po ta filloj me Elbasanin, unë mendoj që Rama si moment nuk do të rri pa provokuar konflikte për të justifikuar të gjithë lojën e tij për ta futur opozitën jo në një debat racional, po një debat irracional dhe do të përpiqet që me këtë të justifikojë nëpërmjet grupeve kriminale, administratës, grupeve korruptive manipulimin e procesit zgjedhor. Pra sa më tepër konflikt ket, aq më tepër mundësi ka ai në dy drejtime, e para për ta tërhequr opozitën në një debat jo racional, dhe e dyta të manipuloj procesin zgjedhor dhe të mos lejoj qytetarët për shkuar dhe për të votuar, sepse manipulimi i zgjedhjeve nuk ndodh vetëm qendrën e votimit. Manipulimi i zgjedhjeve fillon dhe intimidimi i votuesve, një intimidim është nëpërmjet banditëve, administratës qytetërore, por edhe nëpërmjet konflikteve dhe pastaj në shitbleri në votës dhe më tej pastaj në qendrën e votimit për të manipuluar procesin. Dhe po ta shikosh gjuha që ai përdor nuk është gjuha e njeriu normal, është gjuha e njeriu anormal, do të thonë asnjë njeri i rrugës nuk mund të fyje dhe të shaj autoritetet më të larta shtetërore apo opozitën në mënyrën se si e bën Edi Rama. Dhe duket qartë që ai do të përpiqet të hakmerret karshi kujdo që është kundër tij, forca politike qofshin këto individ dhe kështu me radhë. Pra do të tregoj edhe një herë që ai është mbi të gjithë, mbi ligjin, mbi kushtetutën, mbi çdo gjë tjetër dhe gjërat në Shqipëri mund shkojnë vetëm sipas asaj çka i pëlqen Edi Ramës. Pra, mendoni që e gjithë kjo ngjarje e zhvilluar ditën e sotme në qytetin Elbasanit është iniciuar nga vetë Partia Socialiste dhe Kryeministri Rama? Shikoj, indignata e qytetarëve në raport me këtë qeveri është e dukshme, sepse është një qeveri si e korruptuar e inkriminuar. Elbasani ka vuajtur shumë për shkak të kësaj qeverie, të konflikteve, të grupeve kriminale, të uzurpimit të pushtetit, përdorimit për qëllime personale. Dhe padyshim një reagim qytetar me figura të tilla, të cilët nuk kanë bërë asnjë të mirë përveç se të keqe për vendin, është më se normal. Por këto përpiqen dhe indignata qytetare karshi politikanëve të qeveria është një gjë normale që ndodh në çdo vend demokratik. Kundër përgjigja me polici dhe me bandit karshi qytetarëve që protestojnë ose qëndrojnë kundër qeverisë është një akt tërësisht i pa precedent, një akt i cili do të nëshin turpshëm dhe nuk ka të bëj me asnjë vend demokratik përveç se vendeve diktatoriale apo autoritariste që i pëlqen shumë Edi Ramës. Pra nuk po marë them se kush e ka iniciuar, por në qoftë se njerëzit janë kundër Edi Ramës, kjo është normale. Po largohet shumica e të rinjve dhe profesionistëve nga Shqipëria. Barfëria absolute, krimi kontrollon shtetin dhe pushtetin. Nuk ka asnjë gjë që qytetarët gëzojnë liritë e drejtat e tyre dhe protesta është një gjë fare normale për të adresuar kundër kryeministit në mënyra të organizuara apo edhe personale qytetarë. Përballë kësaj situate provokimi që bën kryeministri për të qenë njerëz të çmendur, njerëz do të thonë pa principe etj etj, është një fyje që adresohet jo vetëm atij grupi qytetarëve, por gjithë shoqërisë shqiptare dhe kjo është një gjë e papranueshme për njëri që mendon që është në drejtim të shtetit. E neta, në gjithë kohën që ky është kryeministër, vetëm shan fyen për buz. Nuk ka asnjë vend botës që mund të ketë një njerëz që cilën në këtë lloj mënyre. Dje për shembull dënoi një gazetar duke shtyr, duke ofenduar jo vetëm atë personalisht, por gjithë median e lirë. Dhe po ashtu edhe ajo ngjarje që ndodhi tek zyrat e FRD-s tregon qartë që ky njeri është organizuar tashmë një them kult kriminal që kur i del kundër do të tregoj dhëmbët për treguar që ai është mbi gjithçka. Dhe sidomos për një parti politike.